kushtrimi Karan Lipian. LDK është ngritur në këmbë tashmë. Lumir Abdiqiku, lideri LDK-s, ka një kohë të gjatë që po merret me partinë e tij dhe elektoratin e kësaj partie. Pa deklarata populiste, propagandë dhe linçime publike, Abdiqiku po bën punë të mirë në teren. Duke takuar strukturat e partisë gjithandej vendit, Abdiqiku po kryon një qasje të ri në raport me qytetarët. Prezantimi ofertës në mënyrë të qytetruar dhe demokratike, lideri LDK-s pushis si politika normal për një Kosovë normale. Duke afruar njësh të rinj dhe me perspektiv, Abdiqiku ka hapur partin për të gjithë ata që duan të kontribuojnë për një Kosovë më të mirë dhe më të zhvilluar, e lidhën më fort me SBA-n dhe partnerët tjerë ndërkombëtar. Vizita fundin e Lipian tregoi për masivitetin që ka pas vete Abdiqiku, bashkë me Imri Ametin dhe struktura tjera të LDK-s. Lipiani lëshoi kushtrimin. LDK është ngritur tashmë në këmbë, të bim i jashtëzakonshëm e plot entuziazëm, me mbi 1000 qytetarë në Lipian, me nën shkurt rrugën e bëjmë bashkë për Kosovën dhe të ardhmen që e meritojnë, ka thënë Abdiqiku në Lipian. Për elektorati rrugëvez bëhet një, s'ka asgjë që na ndonë, s'ka asgjë që na ndonë. Edhe në pasionin tjetër të LDK-s, aktivitis, Abdiqiku i bëri bash të djathtit, duke shfaqur entuziazëm e gatishmëri për zgjedhjet e nënshkurtit. Prishtina po ashtu është asat i fuqishëm ku Abdiqiku ka investuar në njerëz të rinj, të cilët po e ndryshojnë kryeqytetin në çdo aspekt. Ajo që dihet tashmë është se zgjedhjet e nënshkurtit do të jenë një pasqyrë krejt tjetër për LDK-n, krahasuar me 4 vjet më parë. Po besojmë, hala, na si banor të Lagjës, komentimi krejt Lagjës ka qenë, është e pamundur me fillim. Qëtoj kemi dhe me 13 dhe të orë 13 dhe të orë, në shkurë të ne vazhdoj kumë si e kënejnë të i qeverinë.